momente të fundit, më lejoni dy momente të fundit, zoti Geca, se jemi në limite, por të hënën, Rusia çon Kosovën në Këshillin e Sigurisë OKB-s. Në 25 vjetorin e bombardimeve të NATO-s në Kosovë, Rusia sigurisht e bën për interesat e saj, por Serbia çfarë fiton, zoti Geca, se nuk fitoi 25 vite më parë. Ju thatë që ne e dinim që në një moment Serbia do të rriqej. Dhe sigurisht që me të gjithë botën apo perëndimin në krahët Kosovës sot shtet të lirë dhe të pavarur, Serbia nuk fiton asgjë. Atëherë pse vazhdon të kërcënojë? Sigurisht që Serbia preson që Rusia do ta fitoj luftën në Ukrainë dhe Serbia do ta mposhtë edhe NATO. Prandaj një fitore eventuale në frontin e Ukrainës dhe forcimi i Rusisë është shpresë për Serbinë që do të mund të arcej sërish Kosovën në patronatin e saj. Mirë po një gjë e tillë shihet në teren që nuk do të ndodhë, mirë po por veprimet e Serbisë në këto momente janë një taktizim i saj në mënyrë që për çdo ditë të ketë skenare të tilla çfarë po i skenon në region, në mënyrë që gjatë bisedimeve të ketë një avantazh politik në përmbylljen e këtij procesi të dialogimit mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe deri sa kemi një situatë të tillë, deri sa Rusia sa do fakt i ofron një mbështetje Serbisë, Serbia do të kurajohet dhe do të vazhdoj me nxitim të faktoj probleme dhe në mënyrë që më pastaj gjatë këtyre bisedimeve të jetë një farë faktori për interesat e veta në Ballkan. Edhe diçka të fundit, zoti Gecaj, nuk e di si do të përgjigjeni, por me qënë se i gjithë populli gati për luftë ka qënë slogani javët e fundit. Ju do të ishit gati që edhe sot si kolonel në pensioni u QK-s të rokni armët nëse vendi do të ketë nevojë? Unë atë gatishmëri nuk e kam shkut asnjëherë, kështu që kam qenë gatshëm për çdo herë dhe jam edhe më tutje i gatshëm. Dakord. Faleminderit zoti Geca, ishte kënaqësi që ndam këtë bisedë bashkë, shpresoj të ritakohemi. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve.